Qytetarët e zonës së plazhit vazhdojnë prej ditës të mbajnë të mbyllura bizneset e tyre. Masat e ndërmarra kundër informalitetit si dhe të gjendur nën kontrollin e tatimorëve kanë bërë të detyruar moshapjen e këtyre qepenëve. Pamje tregojnë se shumë prej këtyre aktiviteteve kanë kryer funksionin e tyre pa kasë fiskale. Në çdo cep të lagjes vjen re biznese të mbyllura dhe shohim që aktivitetin e tyre ushtrojnë vetëm ato biznese që janë taksapagues të rregullt. Kjo sipas tyre ka bërë që masat e ndërmarra të vënë në dukje se shumë prej tyre ishin duke vepruar në mënyrë jo ligjore. Për mikrofonin e televizionit Adrianet ata shprehen se: Unë lëshoj kuponin tani, nuk është se lëshoj tani, që i përkushtohet shumë tatimet. Unë kam lëshuar gjithmonë kuponin tatimor. Nuk e kam problem. Kështu që më bëhet qefi që tani kam fillu dhe biznes dhe tja të futen si ne. Që tjetë konkurence e ndershme. Sa mbaron klienti me parat i këte kushurin, edhe bashkë me gjithë faturën. Si e vlerësoni këto masat të ndërmara kundër evazionit fiskal? Unë këte duat dhe videt regull, dhe videt liqë, tamam. Për të tërë, jo për vetëm për mua. Zonë, jeni pajisur me kasë fiskale? Po, jemi të pajisur me kasë fiskale. Me çdo rregull jemi të detyruar t'i bëjmë siç duhet në... Zonë, jeni pajisur me kasë fiskale? Po, jemi pajisur me kasë fiskale, me QKR, me të gjitha që i përket dokumentave të shtetit. Ju jepni kuponin të atimor blerëzve? Po, ju japim. Ua, jepni kuponin blerëzve? Po, ju japim kuponin. Gjithmonë që bëjnë? Po, gjithmonë. Si ishini këto masat të ndërmara nga qeveria, janë mirë për ju? Dersa, mendoj qeveria, mirë do tjetë. Jemi të pajisur me kasë. Më thonë, ka një vit të saj që kur është hapë marketi. E jepni kuponin të ati morë për blerësi? Po, normal që po, sigurisht. Si i vlerësoni këto masat ndërmara kundër evazionit? Jo, shumë mirë, sepse për deri sa unë i paguaj gjithë detyrimet që kam, për shemë, pëse të mos i paguajnë gjithë një loj? Tashmë edhe qytetarët janë ndërgjegjësuar rreth këtij fakti. Ata nuk largohen më pa e marrë kuponin të ati morë bashkë me shpenzimet e tyre që kryejnë. Po, pajisë me bomë. E majmë çdo herë që majmë paketën, gjithmonë, pajisim me kuponin. Si mendoni, është më mirë kështu kur pajiseni me kupon apo pa kupon? Të shi për mua unë nuk marr shumë vesh nga këto gjëra, po ato që ka vënë këto e dinë më mirë se sa unë. Zonja, morët kuponin tani marr? Po, e morëm. E kemi marr vazhdimisht. Shumë mirë. E kërkoni vetë kuponin tani marr apo ju pajisin? Jo, jo, na pajisin me kuponin. Ndërkohë inspektorët e drejtorisë së tatimeve vijojnë aksionin e tyre në teren kundër subjekteve që ushtrojnë informalitet apo evazion fiskal.